Të nderuar teleshikues, eselamu alejkum. Ja ku takohemi në këtë edicion të radhës të emisionit ton të së premtës mbrëma të drejt për drejt ecim së bashku. Javën e kaluar, filluam të flasim për adhurimet në peshore, por nuk arritëm të trajtojmë të gjitha ato që planifikuam për këtë temë. Do të vazhdojmë sonte me Hoxhën e Kremavdiju të flasim për këto adhurime. Selamu alaikum, Hoxhë, mirë se na ke ardhur. Wa alaikum assalam, rahmetullahi wa barakatuh. Hoxhë, do të vazhdojmë temën tonë me obligimin apo shtyllën e radhës të islamit për zekatin, që është adhurim obligativ si një prej shtyllave të fesë, por jo obligativ për të gjithë. Pse? Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillah, wa salatu wa salam ala rasulillah. Fillimisht duhet të potencojmë bujarë se sigur se e kemi përmendur në të kaluarën ibadeti është një koncept i cili mund tjetë shumë i përkufizuar, pra koncept i veçantë, por mund tjetë gjithashtu edhe koncept shumë i përgjithshëm. Dallimin mes këtyre dy pikpamjeve qëndron te motivi i njerëzit. Në konceptin e ngushtë e dim se cilat janë ibadete, ato gjëra të cilat bëhen në mënyrë ekskluzive për hir të Allahut fuqiplot, edhe mund t'i numërojmë, sikurse kemi folur javën e kaluar për namazin, që sonte pas ka ardhur radha të flasim për zekatin e kështu me radh. Dhe është ai koncepti i gjerë ku në ibadete hyjnë pastaj të gjitha veprimet e mira dhe pozitive, në të cilat njeriu ka arritur ta formuloj mirë motivin e vet, ta bëj mirë njetin e vet, edhe madje edhe punët e rëndomta që në sytë shumë kujt mund të duken të parandësishme, ka mundësi të shëndrojnë në ibadete. Ibadetet në përgjithësi, e sidomos ato në kuptimin e ngushtë fjalës, janë ibadete, disa prej tyre janë fizike dhe shpirtërore. Mendoj të të gjitha ta jana shpirtërore dominon, gjithsesi për arsye se do të ishin vepra shterpe, sikur të mos ishte ajo ana shpirtërore, mirë po disa prej tyre janë fizike, sikur se është namazi për shembull, disa janë fizike dhe shpirtërore, sikur se është agjerimi, disa janë financiare, sikur është zekati, e kështu me radhë. Gjithsesi, të gjitha ibadetet i kanë disa kushte për të qenë të obligueshme. Janë para kushtet që duhet natyrshëm të plotësohen për të qenë ibadetet obligative. I këtill është edhe zekati, jo sigurisht për të gjithë është obligim zekati, për shkak se faktori i mundësisë, do të thotë është evident edhe është shumë i marrën parasysh në këtë aspekt, dhe zekatin në këtë rast e japin vetëm ata të cilët kanë mundësi ta dhajnë. E mundësia në një përshkrim shumë konkret është kur nisabi arrin një sasi të caktuar të pasurisë, do të thotë ai i cili posedon atë pasuri, atë vlerë, ato të holla, dhe ato që ndrojnë në pronsinë e tij spaku një vit, atëherë fillon të obligohet zekati për të, përderisa ai i cili ka më pak se aq nuk e ka obligim që t'jap zekatin. Dhe o që si jep zekati dhe çfarë reflektimi sjell ky adhurim në shoqëri? Po s'ka dyshim se zekati nuk është rastësi që Allah i madhruar e ka bërë një prej shtyllave islame, edhe pse ndoshta më tepër se të gjitha ibadetet tjera duket se e ka një refleksion shumë konkret në kuptimin e humanizmit dhe solidaritetit. Duhet të thonë fillimisht se zekati nuk ka destinim misterioz. Me një fjalë, pavarësisht pse është një prej ibadeteve dhe një prej shtyllave të ibadeteve, një prej shtyllave të islamit, por në asnjë mënyrë Allahu i madhruar nuk i ka obliguar besimtarët që tu thotë ju duhet ta jepni zekatin, po pastaj çfarë bëhet me ato të holla nuk është më puna e juaj. Në të kaluarën ndoshta te umetet e mëhershëm mund të ketë qenë edhe pjesë e trashëgimisë së shpalljes, mirë po ka raste kur ka patur edhe devijime e kështu me radhë, kur janë bërë sakrifica edhe flijime të ndryshme, mirë po aty në kur nuk është pa hajri, thjesht në një farë mënyrë është qitë në sprovë devocioni edhe lojaliteti i njeriu të ndaj Zotit me një sakrific të pakuptimt. Dhe kjo ka ndodhë, në thotë në të kaluarën, për deri sa islami zekatin e ka bo shumë të modifikuar mirë, e ka bërë shumë praktik,
për jetën e njeriut, edhe këtë shikuar nga disa aspekte. Aspekti i parë është kjo për cilën po flas, që do të thotë se destinacioni i zekatit jo vetëm që është i gjithnjohur, por përkundrazi dhënësi i zekatit ka drejt zgjedhjeje. Duke qenë se Allahu i Madhruar i përmend në surën Teube 8 kategoritë e nevojtarëve, përfituesve prej zekatit, atëherë ti si person i cili do të japësh zekatin, ki drejt me zgjedh se cilës kategori do në mja dhon. Madje jo vetëm cilës kategori, po mundesh edhe personin me zgjedh me emër dhe me mbiemër, një apo disa syresh. Pastaj aspekti tjetër gjithashtu shumë i rëndësishëm kur është në pyetje zekati, është edhe po duhet tash të flas për mundësinë edhe sa praktik është zekati. Sasia e zekatit është shumë e vogël. Një përqindje relativisht e vogël, 2.5%, që në asnjë mënyrë nuk e rrezikon dhënësin e zekatit. I jepet një herë në vit, që do më thonë edhe koha, timingu është interesant, edhe sasia është interesante, dhe për i kësaj e kuptojmë se nuk është prej objektivave të zekatit që i pasurit të gjobitet, ose të tatohet, ti mirët tatimi ose ti mirët gjoba, pavarësisht fitimeve të tia, pavarësisht bilansit që ka pas, pavarësisht sa ka qenë të themi ai veti i begatëshëm për te apo jo, madje edhe sasia kur mirët parasysh, e vrenë se ajo në një farë mënyre nuk ka ndonjë ndikim në mbarvajtjen e mirëqenjes sociale tek dhënësi i zekatit. Ajo çështja e fshehtësisë kur jepet zekati, thotë jo në mënyrë të hapur, si që edhe keni treguar edhe në përligjerimet të ndryshme persona që kanë dhënë zekatin në mënyrë të fshehtë. Po, në të vërtet, këtu duhet pak ta elaborojmë më të zgjeruar këtë tematikë për arsye se zekati është në radhën e sadakave dhe lëmoshave të përgjithshme. Zekati është sadaka apo lëmosh obligative që nuk është pa tjetër të jepet fshehur azi. Ma dje, ndoshta është mirë nga njerë të bëhet publikisht për çfarë arsye, nëse ti je njeri i cili e ka obligim zekatin, nuk prish pun me edhon publikisht në mënyrë që mos me lonë hapsir që dikush të dyshoj për ty se ndoshta ky, edhe ka mundësi edhe s'po e jap zekatin. Ndërsa ato tjerat që e te i kalon dimenzionin e obligatives, edhe kalon në atë që është vullnetare, kalon në një ta quaj një nevojt të mrendshme të njëriut për të dhonë sa ma tepër, për hirtë të Allahut, atër këtu vjen shprejhje ma tepër fshehja e sadakas, e lmoshas, e kontributit, dhe për këte i kemi citatet e njohura, një prej tyre, ose një ndërmët njohura, atë është ai hadithi i famshëm, në cilin i dërguari sallallahu alejhi dhe sellem i përmend 7 persona, 7 kategori njerëzish, të cilët do të kenë privilegjin të strehohen nën hije në ditën e gjykimit kur nuk do të ketë hije tjetër përveç asaj që është e Allahut fuqiplot. Dhe do të thonë kjo kategori është warajulun tasaddaqa bi yaminihi fa akhfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma anfaqat yaminuhu. Njeriu i cili e jep një sadaka por e bën në mënyrë aq diskrete saqë dora e majt nuk di se çfarë ka vepruar e djathta. Realisht dora e djathta apo e majta nuk kanë vetë dije. Njeriu është ai i cili di apo nuk di, megjithatë, domethënë nivel i avancuar i diskrecionit edhe i fshehtësisë saqë mos flasim më për një person që qëndron afër tij dhe eventualisht mund të mos e kuptojë se ky ka dhënë sadaka. Pra, këtu duhet të them se kjo sadaka është e natyrës vullnetare dhe nuk ka nevojë të trumpetohet shumë, nuk ka nevojë që të publikohet atë shumë për arsye se nëse e bën në fshehtësi ndoshta vepra si vepër do të jetë më fisnike, më e çmueshme, më e vlefshme për shkak të ruajtjes së sinqeritetit. Ndërsa kur kemi të bëjmë me atë anën obligative, atë nuk prish punë që ajo të bëhet në publik, sikur e kemi për shembull edhe te rasti i namazit. Namazet obligative falen në publik, falen në xhami edhe në xhamat. Ndërsa namazet vullnetare është mirë të falen në shtëpi, e sidomos ai i natës që të bëhet në diskrecion të plot për shkak të rëndësisë, kohës edhe vlerës së madhe të sinqeritetit. Mirë po, të thot dikush, për shembull, valla un për ta ruajtur sinqeritetin, s'po dal me u fal në xhami, se në shtëpi po e vrej veten se po bëna më i sinqert, ndërsa në xhami po më duket vetja se po më kap sy e faqësia.
kjo atër kalon në demagogji për arsye se është ajo pjesa obligative që ti nuk ke pse e fsheh nga se është një gjatë cilë njerëzit duhet ta kuptojnë se ti je duke e kry obligimin. Nga njerë pra ato anët obligative institucionale duhet dhjet se i ke bo në mënyrë që njerëzit të mos paragjykojnë ose të mos mendojnë keq për ty. E njëjtë me këtë është edhe zeqati si obligim ose sadakat si lëmosha vullnetare kur në njerë preferohet që të fshihen. Dhe pjesa tjetër e pyetjes reflektimi i dhënjes së zekatit në shoqëri. Reflektimet janë shumë madhështore. Reflektimet janë, mendoj, shpesher janë edhe ashtë thella, sa që nevojitet kohë për të elaboruar ato. Mirë po në përgjithësi do të fillojmë prej asaj që ka thonë Allahu i madhruar, wa fi emwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum, në pasuritë të pasurve, është ajo pjesa e caktuar që u takon të varfërve, qofshin ata që lypin apo që nuk lypin. Dhënësi i zekatit duhet të konsideroj se atë që e jep e ka obligim, e ka borxh në një farë mënyre, ai gjithsesi do të shpërblehet prej Allahut fuqiplot. E kemi përmendur më duket javën e kaluar që s'ka diçka më dashur tek Allahu sesa kryerja e obligimeve dhe larja e borxheve. Megjithatë, nuk është mirë që dhënësi i zekatit të konsideroj se ka bën ndonjë humanizëm të madh për te shlyerjes së borxhit personal ose kryerjes së obligimit personal. Dhe në këtë rast, dhënësi i zekatit është ai i cili duhet të interesohet ta gjej atë nevojtare, të mos pres që ai të vijë edhe të trokas në derën e tij. Në këtë formë e vrejmë se Allahu i madhruar i ka sprovuar njerëzit me gjendje të ndryshme ekonomike dhe sociale. Dikën e ka bërë të varfër, dikën e ka bërë të pasur, ata janë sprovë për njëri tjetrin. Se cili ka gjendjen e vetë sprovë, pasta janë sprovë për njëri tjetrin, dhe i pasuri duhet tjetë aq i njerëzishëm, sa që të varfrin, nevojtarin, atet cilit po indihmon, duhet të trajtoj me një kujdes të skajshëm, duke e ruaj dinjitetin e ti maksimalisht. Pra, kur i lexojmë ajetet që flasin për zekatin dhe lëmoshat tjera, sidomos ajetet e surës El-Bekare, po edhe ajetet tjera, pastaj edhe hadithet e dërguarit sallallahu alaihi wasallam, e vrejmë se sa kujdes i ka kushtuar Islami kësaj pike. Që njeriu të jap zekatin ose të bëj punë të mira ose të ndihmoj të varfërve, mirë po kurrëherë të mos i nënçmoj ata. Në çfarëdo forme, madje nuk bën të nënçmohet i varfrit, qoftë ai edhe duke e lënë që të vijë të trokas në derë tonë për të lypë ndonjë ndihmes ose kështu me radhë. Është mirë, do të thotë që ne ti paraprim ati angazhime dhe të gjim ne para se ajtë të kërkoj. Për arsye se e shtrirja e dorës për të kërkuar diçka është gjendje vetvetive, gjendje nënçmuese. Bashkangjitja kësaj pastaj edhe mungesën e kujdesit të ati që ndihmon eventualisht. Edhe fillon, për shembull, krahas ndihmesës, fillon mja përmend. Unë të ndihmova, unë të bona kështu, unë kështu, unë kështu, realisht Allahu i madhruar këtë punë e ka përkufizuar ose e ka qartësuar që... Pra se dhe këtu desha dalë hoqë që ai që e merë zëqatin, ai obligohet këti që e jep atë. Thot, a ka obligime pas taj? Si? Personi që e merë zëqatin, a ka ndonjë farë borgjë dhe farë borgjë apo obligime dhe avans? Ka borgjë moral që ti jetë mirë njohës. Do më thonë, nëse tim ke ndihmu mu, unë detyrimisht do t'jem mirë njësë ndajteje, mirë po kjo është borgjë moral, është obligim moral, mirë po nuk ka nevoj tash unë për një zeqat cilin ti me ma ke dhonë, me ardhur me të thonë ty, a ka nevoj unë tash me punu diçka për ty. Për kundrazi, njëri ju dhonësi i zeqatit, në asë një mënyrë nuk duhet ta ketë në hartën e ti përfituesin prej zeqatit ti. Kjo është shumë e rëndësishme. Dhonësi i zeqatit, a i bëmirësi, po arriti të lidhet me Allahun fuqiplot, me një lidhje cilësore, dhe të mos shoh asgjë përveç Allahut, të mos konsideroj prezencën e askujt përveç Allahut dhe afërsisë së tij. Po arriti të bëhet kështu, kjo do të bëhet shumë i sinqert, edhe shumë vetmohues, edhe ibadeti i tij që në këtë rast është dhënia e zekatit, ose ofrimi i lëmoshës dhe ndihmesës për dikën që ka nevojë për ndihmesën e tij, do të jetë shumë, shumë cilësore. Dhe në këtë rast, a i përfituesi për ndihmesës tënde, ty nuk do të bëj përshtypje apo sillet mirë me ty apo sillet keq me ty.
Pse? Për arsye se ti s'ke punë me te. Fundi ati nuk e pret shpërblimin prej ti. As nuk e pret se ndonjëherë ky me ta kthy atë punë me të mirë se ndoshta kurën e kurës nuk do të pasurohet për me mujt me të ndihmu, ose ti nuk do të varfrosh për me pas nevoj për ndihmën e ti. Mirë po ti në vazhdimësi do të kesh nevoj për ndihmën e Allahut fuqiplot, edhe ai përveç tjerash ka me beku pasurin të ndë, ka me eshtu atë, ka me erujt, ka me dhënë bereqet në mënyrë që ti, pavarësisht sasisë që do të mbetet, ke për ta shiju atë me një mëmbëlsi dhe knatësi të veçantë. Dhe duhet të themi këtu se zekati është obligim që duhet të jepet edhe lëmoshat tjera që jepen në mënyrë vullnetare, mirë po emrohesi i përbashkët i të gjithave është që bamirësi duhet të jaruj dignitetin dhe njerëzillëkun ati përfituesit prej lëmoshave. Nuk bën asnjë mënyrë ta nënçmoj. Madje nuk bën as t'ia përmend bamirësinë e vet, qoftë edhe pas 10 vitesh. Për arsye se Allahu i madhruar konsideron se përmendja vënja në pah në mënyrë nënçmuese e bamirësisë, posaçërisht atij i cili i ke bë mirë, është shkatërrimi i asaj bamirësie. E çon poshtë bamirësinë tënde. Me një fjalë, edhe je shpenzu edhe mbetesh pa problem. Allahu thot: "Ja ju helledhina amenu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha." O ju që keni besu, mos i çoni poshtë, mos i çoni poshtë lëmoshat tuaja duke i përmendur se në këtë formë i shqetësoni të tjerat. Zekati për të pasurin nuk është ngarkesë e madhe. I dërguari sallallahu alaihi wasallam kur e ka dërguar Ebu Musa el-Eshariun edhe Muadh ibn Jabalin kur i ka dërguar në Yemen, ja ka dhënë disa udhëzime të përgjithshme si duhet të jetë kronologjia e veprimit të tyre, edhe cilat duhet të jenë prioritetet. I ka thënë thirrni besim, nëse e pranojnë besimin, tregojnë se Allahu ua ka obliguar 5 kohë namazit. Nëse e pranojnë edhe këtë, atëherë u tregoni se Allahu ua ka obliguar zekatin, që është një sasi e pasurisë që u mirët të pasurve edhe u jepet të varfërve. Këtu pastaj i dërguari sallallahu alajhi wasallam ka dhënë një udhëzim shumë interesant. Ka thënë: "Iyyaka wa kiraima amwalihim." Mirë, po të kesh kujdes. Mos e merr më të mirën që e kanë. Nëse ka me dhonë për zekat, mos e merë më të mirën që e ka aji i pasuri. Ndërsa të pasurin e ka udhëzu Allah i madhruar, mos me e dhonë më të keqen. Ka thonë Allah i madhruar, mos e jep ate që si kështë pranu, përvesë se si mbyllë razi. A donë me ndihmu dikujt, po donë me adhonë një petk cilin ti nuk e vesh. Jo nuk e vesh pse tu kam bosh shumë, por nuk e vesh se më tash ai ka dal pej mode ose është vjetruar shumë sa se ty të vjen marrë dikush me të pamet e. Ja valla mos ja pas fukaras këthe. A pse e ke vesh edhe e vesh akoma, mirë po për shkak se tu kam bosh shumë, ki dëshirë dikujt më ia dhon jo, atëherë kjo është absolutisht në rregull. Pra, i dërguari sallallahu alajhi wasallam po thotë mos ja merr më të mirën që e ka, atij që e jep po i thotë mos i jep më të keqën. Çka del këtu? Një mesatare. Çka do të thotë kjo? Kjo e ka një kuptim jashtëzakonisht madhështor, bojar. Zekati nuk është institucionalizuar, as që është obliguar për të dëmtuar njeriun e pasur dhe njeriun e suksesshëm. Nuk është bo për të varfruar ate. Për këtë arsye, zekati është bo njëherë në vit, edhe me sasin që e përmendëm, 2.5%, që është 1.20. Çka do të thotë kjo? Kjo do të thotë sikur të bëj zekati njëherë në muaj. Sa do të bëj zekati 30% e pasunisë në vit? Që do të ishte shumë errante, edhe shumë vështirë është njëri me e bëjë një gjatë tillë, me e përballu. Pavarësisht sa është i pasur, se 30% ndikon duket kur të heqësh 30% për një pasurie. Ndërsa, prej një sasie të hollave, sa do të qoftë ajo? Le të jetë ajo 2000 euro ose 2 milion euro, po e largove 2.5%, ajo në krahasim nuk vrehet. Edhe është vetëm një herë në vit. Sot u duket e madhe kjo shumë dikujt. Jo, unë mendoj njerëzit në fakti se nuk jepet. E pse nuk jepet? Po, është e vërtetë se nuk jepet. Mirë, po unë mendoj se nuk është problemi pse u duket shumë, mirë, po problemi është se nuk jam bindur se duhet më dhon zekat. Sikur të ishte e mundur me ju kërku njerëzve zekatin edhe me i liru prej tatimeve të ndryshme që njerëzit sot shumë ankohen prej tyre. Do të thonë tatime që vërtet janë randuese. Atëherë kishim me e pasë njerëzit do të vraponin për me e dhon zekatin, për çfarë arsye? Për disa arsye. E para se është e lehtë dhe e përballueshme, e dyta se Allahu do t'i shpërblej pavarësisht pse përfituesi është dikush tjetër, se fundi Allahu nuk përfiton prej punëve tona, sa është Zoti. Arsyetohet hoqë ky lloj tatimi me zekatin, me mos dhënien e zekatit.
Jo, nuk desha të bëj as i krahasimi, dhe më thonë piknisja e krahasimit tim ishte vetëm nga aspekti i sasisë, se tatimet e ndryshme edhe zeqati dalojnë. Për çfarë arsye dalojnë? Dalojnë përveç tjerash, dalojnë edhe për shkak të origjinës, se zekati është kërkesë hyjnore, Zoti ka thonë jep në zeqatin. Edhe e ka caktuar, edhe kufit janë nda. S'ka ma shumë se 2.5% kërkesa për të dhënë. Pra nuk bën të krahasohet kështu? Jo, s'pon të krahasohet për arsye se këto tatimet e ndryshme që sot aplikohen në botën moderne, janë produkti trurit njerëzor. Njerëzit e kanë pasë kështu është më mirë për të funksionuar ekonomia ose për të mbush buxheti i shtetit ose kështu me radhë. Edhe tregtarët e njerëzit në përgjithësi duhet të japin kaç edhe kaç përqind. Ajo është punë e mendjes njerëzore. Ndërsa kjo e zeqatit është kaburim hyjnore dhe dalon diametralisht. Në tjetër anë, asnjë njeri gati nuk e ninë në vetën shumë komod kur i jep tatimet. Po du me thonë nuk e ninë në vetën se ka me është përbly Zoti për tatimin vlerën e shtuar ose për ate ose për ate ose për akcizat e ndryshme. Por derisa çdo njoni që jep zekat, çdo njoni e ninë vetën shumë mirë dhe komod dhe thotë e di që Zoti ka me më shpërbly për këtë punë. Ka dallim. Për arsye se ai shpeshherë çdo njoni prej neve i thot dikujt, sidomos kanë prirje njerëzit në punësve shtetërore, të thonë, ej, unë jam tatim pagues, ti paguash prej taksave të mia. Kjo është mia përmend atij që i ndihmon ti, që Islami e ndalon, ndërsa ai që jep zekatin kur të varfnit si ja përmend. Pse se e din se shpërblimi i tij do të jetë dikun tjetër. Edhe krahasimi tjetër që mund të bëjmë eventualisht është se njeriu e jep në një destinacion për cilit nuk pret përfitim edhe beneficion, ndërsa tatime të ndryshme gjithmonë njeriu kërkon karshitynë lehtësime të ndryshme. Dhe ose si çdo adhurim tjetër, të flasim pak edhe për shpërblimin për dhënësin e zeqatit. Dhe në anën tjetër, të themi kështu kushtimisht ndëshkimi për atë që nuk e jep. Mosdhënia e zekatit, pa dyshim që tërhesh pas vetës pasoja. Ato pasoja janë të lloj-llojshme. Allahu i madhruar thot, khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha. Merr ju atyne atë lëmoshën e detyrueshme, se nëpërmjet saj do t'i pastrosh ti ata edhe fizikisht edhe shpirtërisht. Njeriu kur jep zekatin, pasuria e tij pastrohet. Për këtë arsye edhe quhet zekat, pastrim. Pasuria e tij mbrohet, e mbron Allahu fuqiplot. Pasuria e tij fiton bereqet. Bereqeti bujar është një gjë shumë madhështore, e cila vështirë është të përshkruhet, ndoshta e pamundshme është të përshkruhet, mirë po përjetohet. Bereqeti përjetohet. Bereqet është kur njeriu me një shumë më të vogël të tollave ose me një sasi më të vogël të pasurisë jeton shumë më komod se dikush me 10 fishin e asaj. Për çfarë arsye? Ky ka më shumë, po bereqet nuk ka, ndërsa ky ka më pak, mirë po ka bereqet. Edhe e shijon, kënaqet me atë. Fundja ne e dim se të pasurit në përgjithësi shumicën e asaj që posedojnë kanë tepric. Milionerët e ndryshëm e miliarderët e kështu me radhë. Ata jetojnë, po kur njetë edhe po jetojnë 100 vite, nuk do të hanë atë pasuni. Nuk do të ketë nevojë njeriu për 1 milion euro për t'i shpenzuar ato gjatë 100 viteve të jetës ti. Mirë po njeriu ka dëshirë, ka lakmi me grumbullu sa ma tepër. Do më thonë, gjithmonë ka tepër. E tash aji cili e jep zeqatin, i krynë obligimet financiare që i ka me motiv fetar, do më thonë, për të fitu kënaqësinë Allahut fuqiplot, ai do ta shijoj atë kënaqësi për arsye se çdo kush që ka ndërgjegje funksionale ka diçka tepër, edhe e sheh se ai tjetri për çatet që e keti tepër ai ka nevojë. Çdo kush që ka ndërgjegje funksionale e ndjen veten keq për një gjë të tillë. Përveç dhënësit të zekatit. Pse? Për arsye se ai thjesht e ka është shkarku prej asaj. Ndjehet më rahat. Po ndihet më rahat, po pse ndihet rahat? Për shkak se është shkarku prej asaj barre. E ka dhënë kontributin e vet për të përfituar edhe i varfri edhe nevojtari. Dhe sikur të gjithë ata që realisht e kanë obligim me e dhënë zekatin, ta jepnin, unë mendoj se në asnjë vend të botës nuk do të kishte varfri. Sikur se ka ndodhur gjatë historisë islame, sidomos potencohet kjo në mënyrë të veçantë për kohën derisa udhëheqësi muslimanëve ishte Omer ibn Abdulazizi, Allahu e mëshiroft,
ai ka qeveris me muslimant prej vitit 99 dhe vitin 101 hijrejtit, thuhet se në kohën e ti muslimant kanë pas mirëqenje të atil sa që e kanë dhënë zekatin, të varfër s'ka pas, pastaj e kanë dhënë prap zekatin, sa i du t'i për të gjdo vit, edhe derisa s'ka pas të varfër e nevojtare, turitur e kështu me radhë, ju ka thonë hajdilni këshyrni kush ka borgje, me u ala borgjet, se banë edhe për këto me edhe në zekatin, me kalimin e një kohë janë barazu edhe borgjet janë rafshu. Hajtë tash këshyrni ku ka djemëtri që përdojnë me umartu, e s'po kanë mundësi për shkakt financave, ndihmojnë e atyre, derisa janë evitu gati të gjitha problemet sociale. Pse? Për arsye se i varfër, i pasuri, e jep zekatin edhe ajo absolutisht nuk ndikon në gjendjen e ti, ndërsa i varfër i prej asaj përfiton edhe atë bukur mirë. Edhe kësisoj funksionon dunjaja. Do thonë kjo sprovë cilën Allah i madhruar e ka bo për njerëzit, bëhet realisht përkthehet ose zbërthehet në një mirëqenje e cila i bën njerëzit përveç tjerash edhe të duhen ndërmjet vete më tepër. Para mendo, në çdo shoqëri ka njerëz të pasur edhe të varfër, diku ka njerëz ekstrem të pasur, diku ka ekstrem të varfër, edhe si janë raportet mes këtyre dy kategorive të njerëzve. Unë mendoj se nuk ka askund në botë që të pasurit i duan të varfrit edhe anasjelltas. Për shkak të konkurencës që kanë, për shkak të mos përshtatshmërisë, për shembull i pasuri e konsideron veten elitë, edhe s'ka dëshirë me ulë në sofër për shembull me të varfrin. I varfri e konsideron të pasur se ky u boi pasur për shkak timin dhe pse ai është i pasur unë sot skam e kështu me radhë. Përveç të dhënësit e zekatit, i varfri kur nuk e xhelozon të pasunin për arsye se përfiton prej tij. Në një farë mënyre mos të them me zekat e blen lojalitetin, mirë po me zekat e shun edhe neutralizon armiqësin edhe hasetin. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Kur njeriu e jep zekatin, pastaj njerëzit edhe më pak do të gjelozojnë, më pak do të kenë mëni, më pak do të jenë armiqësor ndaj teje edhe një farë mënyre ti me automatizme ndihin vetën më të sigurt. Krahas asaj që Allah i madhruar edhe e bekon pasurinë tënde, sikur se ka thënë i dërguari sallallahu alejhi wasallam, ma naqasa malun min sadaqa. Asnjëherë pasuria nuk paksohet kur njëri e jep e shpenzon atë për hir të Allahut. U ndihmon të tjerëve me lëmosha, me sadaka e kështu me radhë, absolutisht nuk ka mundësi që ajo të paksohet. Dhe këtu mbaroi pjesa e parë e misionit. Faleminderit hoj shikues të nderuar, kthehemi pas pak, qëndroni me ne. Ja ku rikthyem shikues të nderuar në pjesën e dytë të emisionit të sotëm të drejtë për drejtë që quhet Ecim së Bashku. Do të vazhdojmë tani me telefonatët e juaja dhe me mesazhe përderisa do të mirëpresim telefonatën e parë, do të lexojmë mesazhin e parë për sonte. Hoxhë, një pyetje që siç duket ka ardhur si pasojë trajtimit të temës së javës kaluar, thotë pse një njeri nuk mund t'i lërë lojrat e fatit, harxhon shumë para dhe i njëjti fal namaz. Këtu kemi të bëjmë me dy gjana që realisht nuk do të duhej të shkonin bashk. Do më thonë nuk bashkjetojnë këto dy gjana. Ta falësh namazin edhe të merësh me pun të liga, nga se të vazhdojsh me lojrat fatit e të shpenzosh e kështu me radhë, kjo është pun e ligë. Këto dyja nuk shkojnë bashk në realitet, mirë po kur i shet të një njeri se këto dyja në një farë mënyre po shkojnë bashk, atëherë unë mendoj se ky njeri ka problem me namazin. Për arsye se namazi ka rol shumë efikas në parandalimin dhe pengimin e gjërave të këqija tek njeriu dhe derisa nuk e luan këtë rol namazi, atëherë efikasiteti i tij është në pyetje. Efikasiteti i namazit vjet në pyetje për shkak të dy gjanave kryesore, më duket se e kemi përmendur edhe javën e kaluar. Ose në sinqeritetin e falësit namazit ka ndonjë defekt, ose në formën që është edhe koha edhe mënyra e faljes eventualisht mund të ketë ndonjë ngjecje. Kemi tani telefonatën e parë në linjë. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Përshëndetje për hodhën. Faleminderit. Do të kemë vënë një pyetje. Po. Domethënë kur hym në xhami, a duhet më ul e më çumi fort dy recitat apo duhet më fort dy recitat? Për përshëndetjet e xhamisë është pyetja. Po, po. E qartë është pyetja. E qartë. Aleikum Allah shpëndin. Amin edhe juve, faleminderit që na telefonuat. I dërguari i Allahut
Muhammedi sallallahu alaihi wasallam thot idha dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Kur të hyjë ndonjëri prej juve në xhami, mos ulet pa i fal dy rekat. Dhe përgjigja në këtë pyetje është se kur të hyjë njëri në xhami dhe do më e fal atë që quhet tahiyatul masjid ose përshëndetje e xhamis, s'pari e fal, pastaj ulet, e jo të ulet e pastaj të ngritet për të fal. Shumë se kemi telefonatën e radhës, do ta mirpresim. Alo. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Kamë të sinë vëni pyetje. Po, kamë të sinë. Tri pyetje fakt po shndrum. Tri pyetje në radhë. Pra, të çati. Po. Ta më për shkak të dikush që pron arsimtar edhe më një rrok, dojmë 400 euro. Po. A du ta marrin fitimin të pastër që na mbretet brenda 12 muajve, edhe ti llogaritë këto, e pastaj ti jap më zëçat. Po, pyetja tjetër? Edhe pyetja tjetër është, a është pensionetit kur bim në sejtë, së pari të bim e gjunjë, e pastaj të vendosim shuplakat e duarve, edhe të shuplakat e duarve a vjen edhe për femna, apo vetëm për më të shkuj, sepse disa femna të shkujnë edhe bryla, dhe më se nuk. Po, edhe pyetja tjetër? Edhe pyetja tjetër, pa një dëshat që sharake, e kam një masë kur nisën për gjamia e gjithmonë vjen nga pas, dhe me përkëmën e ushej atë matë. E ndo njerë po thomë nështë ta mos të ka nejë gjithë kjerë, se me prejk me gjua po me të shka. E që ashtë edhe kjo pyetje. Selam aleikum, Allah i shumë. Aleikum selam, falenderit. Pyetja parë ishte rreth zeqatit. Zeqati, dhëtë ta kuptojmë një gja. Zeqati nuk është tatim në të ardhuna. Tash u përmend shembull e përmendi shikuesi i nderuar rroga e arsimtarit 400 euro 500 euro. Që unë po them ndryshe. Me pas ti rrogën 5000 euro. Në mujt 5000 euro. Kur ti bësh hesab ki të ardhurën vjetore 60000 euro apo jo boja. Mirë po ato 5000 euro ti çka i merr të gjitha me 30 të mujit i ki 00. Do të thonë këti harxhan. Ti nuk ke obligim me dhënë zeqat. Pavarësisht pse hyrat vjetore i ki 60.000 euro, ato me llogari del bajgini një shumë e madhe. Zeqati jepet në atë pasuni e cila e te i kalon, nevojat tua për ushqim, për veshmbathje, për ato obligime tjera, do të me pagu rrymën, ujin, atë, mirë po e ki një kapital i cili rren. Kapitali i cili arrin një sasi të caktuar dhe pastaj çndron në pronsinë tonë gjatë një viti, domethënë një vit plot, pas një viti ti ke më dhon për çat kapitalin që arrin, jo për rrogat tua kështu me radhë. Më mirë mund të më thon, nëse ki kursime të atilla që arrin për shkak 3-4000 euro, edhe çat pastaj në çatë fillon llogaritja, po pas një viti e jep. Edhe kështu është, domethënë zeqati. Tek çështja kur vim thotë po se çdoja a shkohet në gjuj apo me dur, mendoj se kjo është një gjë të cilën e kanë diskutuar dietarët shumë edhe me shkunjejt derisa po sigurisht derisa ata që vërtet janë dietar nuk ja kanë çit kapakun kësaj pune, edhe unë mendoj se është gjë e gjan a shkon me gjuj apo me dur nuk ka ndonjë rëndësi të madhe cilat vije më lehtë. Njëjtë është si për femra si për meshkuj. Të ndjek macja kur po, prekja apo lpirja e macës absolutisht nuk është kurfar problemi, për arsye se macja është e pastërt. Domethënë ne nëse macja ka pi ujë në një enë, ai ujë që ka mbet konsiderohet i pastër, domethënë juridikisht po flas, e kështu që absolutisht nuk ka ndonjë problem. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. Dhe është në e bënë ty që e hëtë nëzëru. Po, orna, ne? Kam në një vla, e kove të fundit ka fillu me kove lëvet në rejtër. E dhe përshkëri dhjera për një të dëmo, që janë të pakut të jenë të farën feshte. A kësh mujtë hëtë nëzëru më në drejtu të kujtë të cële hëtë më drejtu me kërku verifa i leo të jo se... Në rejtër? Se dhja është i pustunë se dhishka, po... E kuptuam pyetjen tuaj. Në drejtim mamës së cilë hoxh më saktë. Sigurisht tani hoxha do t'ju orientoj me këshillën e tij. Faleminderit për telefonatën. Amin edhe juve. Unë mendoj kur kemi çrregullime të kësaj natyre, njeriu kur flet gjëra të pakuptim, ta flet vetëm vetë e kështu me radhë, vrem, domethënë gjëra të çuditshme në sjelljen e tij, atëherë në këtë rast duhet të më drejtu
edhe psikiatrit mas pare. Është mirë dhe më thonë, psikiatri me i bo një kontrol, të them. Edhe të shojmë se që regullimi i ti është mundet me qenë organik, mundet me qenë që regullim, do më thonë, fizik. Po më varësishë pëse kemi të bojmë me psikikën e njeri ju të mirë, po që regullimi me qenë organik. Dhe në këtë ras, psikiatri jep mendimin e vetë. Pastaj nëse psikiatri thotë jo, kjo njeri në aspektin e shëndetit është absolutisht në regull, atëherë bon me e taku ose me e kërku ndo një hoxh ose dikendi cili bon rukje që dhe më thonë preferohet simbas mësimeve islame, edhe ai pastaj me i bo trajtjem. Në këtë rast, unë nuk mundem me përmend ndo një emën të caktum për arsye se elhamdulillah ka hoxhallar që bojnë rukje mirë, por natyra e misionit nuk na lejon, domethënë që të përmendim emra. Fundja shikues i nderuar ka mundsi, domethënë nëpërmjet regjisë edhe të kërkojnë ndonjë numër të hoxhallarëve që ne i dim se janë me një fjalë bëjnë rukje mirë. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo. Alo. Po. Selam aleikum. Aleikum selam. Kam një pyetje për këtë veçantin. Po. Është problemi kujt na jepet edhe çysh i jepet? A grup, apo një njeri, apo ma tepër. E kuptuam, pyetjen tuaj, falënderit. Po, pyetje me vend. Tash, kjo punë varet edhe prej sasisë tollave që ka me i dhanë. Nëse është sasia ma e vogël, po e zonë, dikush për 4.000 euro, i bjen 100 euro me dhanë zeqatë, atëra ajo shumë s'ka nevoj me ju nda, janë 8 kategorijet, janë ndajt 2 vetëve ose 3 vetëve, ndoshtë në këtë rast, ma mirë është mjadhon njënit se i bojmë punë ma shumë. Jep një nevojtarit. A i mundët me qenë edhe i afer me jyti, bile me qenë i afer më është ma mirë, nëse keni fukara që e ke akraba, edhe ki një fukara tjetër që ti e një mirë, por nuk e ke as fara as fis, unë mendoj se ati që e ke të afert, është ma sevap, mjadhon për arsye se është edhe ndihmesa për shkak të afërsisë edhe ndihmesa për shkak të obligueshmërisë së zeqatit. A nëse shuma që do të më nda për zeqat është e madhe, ka dikush po e zëm pasuni të madhe, do të më i dhon 10.000 euro zeqat. Atëherë ato 10.000 euro nëse nuk ka nevojë më ia dhon një të varfnit, po ia undon disa prej tyre, disave prej tyre në mënyrë që të përfitojnë sa më shumë njerëz. Kalojmë tek telefonata e radhës. Alo. Nuk është telefonatë në linje, do të vazhdojmë me pyetjen tjetër në përmjet mesajëve. Thotë, a pranohen lutjet e mija për fëmijet e mi? Po, shpresa shumë e madhe, ma dje, mas te për me e jemi optimist se lutjet tona për fëmijet tanë pranohen, për shkak se prindi, respektivisht në këtë rast lutësi, sinceriteti i ti, me sa përkushtim, me sa sinceriteti i bën lutjet, ashtu edhe do të pranohen ato, unë mendoj se nuk ka dashamirësi më të madhe se sa prindi që ka për fëmijët e mi. Nuk ka dikush që ja dhën dikujt mirën më shumë se prindi fëmijëve të vetë, kështu që shpresa shumë e madhe që lutjet tua për fëmijët tu pranohen gjithsesi. Dhe tani inkuadrojmë telefonatën, alo? Alo? Si duket ka ikur telefonata, vazhdojmë me pyetjen e radhës. A bën të falim edhe namaz natë, edhe namaz duha, apo duhet që vetëm njërën të falim? Jo, nuk ka pengesë që të falin të dyjat. Do thënë, namazi natës e ka kohën e vetë, namazi duhas e ka kohën e vetë, namazi paraditës, absolutisht nuk ka kur farë pengese që të dyjat të falin, ma dje edhe me regull, nëse regullisht i falin. Dhe tani telefonata është në linje, alo? Selam. Aleikum selam, urnoni. Për cila programin për i filimin, po? Edhe për qështja e zëqatit, në kohën e pingamberit, a lejtë selasin, a është dhonë ma shumë në formën institucionale për me funksionu shteti islam. Dhe unë sa di gjitha zëqatit që janë mledhë nga populata islame, mas të ari ka ranë në dorë të halifës. Dhe prej dorës halifës prasta janë shkep, apo për ështëri, apo për varfërin, apo për atë aparat. Tash, në këtë kohë që po jepët kjo zeqat, dhe po pretendohet që amull e pja ti, e pja këti, kjo zeqat i po shëndrot në lejtë se vapi. Dhe pse,
nuk ka një asua një halifet vogël në shtetin ton, një njëri besushëm apo një grupi besushëm për me funksionalizu atë sistem që ka qenë në kohën e pejgamberit a.s. Allah është përblet. Amin edhe juve, faleminderit. E kuptuam edhe këtë pyetje, pra hoxh. Është e vërtet që në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do thos zeqati ka qenë i institucionalizuar, edhe këto e ka bë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për mja u lehtësu, edhe të pasunve, edhe të varfënve. Pos me pas nevoj, filon fukaraja me shku të filon i pasun i me jakuq syt, me lyp, diska, me prit, qka po jep, mirë po të pasun i të kretje kanë pru zeqatin në depon e shtetit, edhe shteti pastaj pe asaj depo i ka financu ose ju ka dhon asistencat e ndryshme sociale të varfërve edhe nevojtarve. E prej tyne pastaj është financu, sigur se e përmendi shikues i nderuar, edhe shteti, mirë po në financimin e shtetit nuk ka qenë ky burimi i vetëm. Për arsye se zeqati e posaçërisht në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam pak ka pas njerëz të pasur. Do thonë shumica e njerëzve nuk kanë qenë edhe qaq që kanë qëndru mirë ekonomikisht. Dhe shpesh herë për përgaditjen ose mobilizimin e ushtrive të ndryshme, e dim se ka ra bara mbi pak persona, sigur se është Othmani ibn Affani, ose Abdurrahmani ibn Aufi, ose Filani, ose Fisteku, në raste shumë të veçanta, po kjo e ka te i kalu dimenzionin e zeqatit. Këto kanë qenë tani, dhe më thonë, lëmosha edhe kontribute ekstra. Othmani, kër, përshat e Ubekri, kër ka dhonë këtë pasunin, Omeri Gjysën, kjo nuk u konë zeqat. Do thonë e ka të i kalu zeqatin. Po është e vërtet që është institucionalizu, ka qenë institucionalizu zeqatin në kone pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Do të boni vërejtje, tha, sot sikur po e bojnë përseva, po përseva bojnë zeqatin, jo për diçka tjetër. Une e përmenda, do më thonë gjatë pjesë partë e emisionit, zeqatin edhe tatimet e ndryshme dalojnë, për arsyesë tatimet njerëzit sot i japin, ekziston ajo logjika e krijimit të një mirëqenie sociale e kështu me radhë, funksionimi i shtetit, funksionimi i institucioneve, mirë po kërkush se bën me atë motivin e sevapit. Ndërsa zeqatin ekskluzivisht me motiv të sevapit e bëjnë gjithë, dhe kjo është absolutisht e drejtë, nuk ka nevojë të domethënë të kontestohet. Ndërsa a ka mundësi të institucionalizohet edhe sot kjo punë? Ka mundësi. Qysh ka mundësi me u kriju për shembull një fondacion i cili e bën mbledhjen e zeqatit e pastaj e bën identifikimin e nevojtarve edhe atyne që u takon zeqati, mbledhet pejtë pasur me ujipet varfune, kjo është një gjë absolutisht e lehtë edhe e realizueshme, po njerëzit e bojnë, se bojnë, do më thonë, se bojnë në ashtë dikush nivel kitë Kosovës, e bojnë dikush nivel të shosnive të ngushta, të mahalës ose të qytetit ose kështu me radhë, mirë po është mirë të bëhet, pse jo? Vazhdojmë me telefonatën tjetër, alo? Alo, salam aleikum. Aleikum salam. Ti përshëndes ju për bëjarë, kur të ndërum. Falënderit. Alhamdulillah, shumë e qëllume, kur një Allah dhe zeqate, kisha me lirë me këto festat e fund vitit, që nuk të kanë të bojnë me islamin. Inshallah, bajdo o që Allah dhe Gjeloshan hu t'ja vlargon këto festat që fund vitit që pojqujnë. Po, ku pojetojmë, si kur tishtë të dhonë në vend ku zhoxja sot për teme në qëllumë u një allot, ku në shkras në amazit dhe qate, këto para, këto shumë të hollash, ku mësë shumë t'i ka nevoj këtë vend për me ju ndihmu të varfënjëve, dihet jetimave dhe ku do, ku ka nevoj, dhe një falenderim e bo ata që allohu me i shpërbly me të mirën këtë dynjo dhe inshallah në botën tjetër. Besoj që këto informacione dhe këto këshilla, inshallah do të kenë dobi hajër për këtë popull, që gjithë këto të holla që shpenzohen për këto festa, e se do mas vitiri që po e quin, me i dhonë vend duhur, atëherë kishte me qenë një mirësi, një dobi një hajër për jabot gjeleshanu për këtë popull. Andaj, një skjarim të vogël kisha prej hoxhës që nëse jipen këto për hirë të Allahut si lloj zeqati të amano, apo edhe mos me qenë zeqat sadako, që ka jipen me alkohole, me haramet ndryshme, ky vend si në kohën e Hazreti Omeri që e përmendi hoxha i nderuar, kishte me qenë edhe ky vend inshallah
bëhet me bollok. Alloj është përbleft. Amin. Amin. Edhe juve. Faleminderit që na telefonuat. Dhe shku si bëri një koment. Po, në vërtetë ishte koment edhe apel, cilët i bashkangjiten për arsye se apelet për bamirësi janë gjithmonë të mirë se ardhurat. Edhe po të ishim ne as të vetdijshëm apo as të vetdijsuar. Për atë që kemi nevojë të bëjmë edhe kemi mundësi të bëjmë, unë mendoj se krizat e ndryshme ekonomike dhe sociale në vendin tonë do të zbuteshin fort. Ne, kur thom ne, po e trajtoj vetën si individ, shpesher kemi prirje, gjithmonë fajin me alon institucioneve, me alon shtetin, s'ka për kujdesje, s'ka kështu, ndoshta shpesher edhe kemi drejt. Me gjithate, faji i dikujt tjetër, ose përgjegjësia e dikujt tjetër, a na amniston neve prej përgjegjësisë tonë? Nëse dikush na po i shohim do fukaraç atje, edhe aty në na po thojmë dikush do të më ndihmoj, nëse çaj dikush i s'po i ndihmon, a s'bën na me shku më ndihmoj? Edhe na i kemi do shpenzime nga njëherë të tepërta ose e kemi kështu ose kështu e kështu, edhe mirë është me bë apel, me u sensibilizu, mirë është për shembull tash debati për ezapin tem ke shumë i pavend edhe shumë destruktiv lidhur me stolisjen dhe zbukurimin e kryeqytetit, apo jo, për festat e fund vitit, po, kur i bën hesap njeri 60-70 mijë euro si pas raporteve të medjave, në vetë që shpenzojnë veç për ta zbukuru stolisë Prishtinën për në fund vit, unë mendoj se me 60-70 mijë euro mundën 4-5 shpia mi u maru fukarave. Edhe nëse çdo vit e bëjmë këto, edhe shkojmë të rritë, edhe njerëzit pastaj solidarizohen, e bojnë këtë fond akoma më të madhë, unë mendoj se çdo vit do të kishim nga 4-5 apo 10 familje më pak të pastre. Do thonë si shoqëri është mirë të vetëdijsohemi në këtë aspekt, e mos të flasim pastaj edhe për ku po shkojnë ato pare. Hajde dikush don me ndërtu një shtëpi për vete super luksoze, a mo shpika po, s'ka problem. A më i cili ato pare i shpenzon në alkohol, i shpenzon në te, bileqatomi o pas donë fukarave, unë mendoj se ishë zbut shumë kriza sociale dhe ekonomike. Kemi shumë nevoj që të vetëdijsohemi edhe të bëjmë, ndoshta edhe fushata e kampanjat të ndryshme për solidaritet, për tepricën. Dhe më thonë, jepe tepricën, jepe që ato që se ki pa tjetër me e pasë, i ki ndash mera aspektin e veshmbathjes, ndash të ushqimit, ndash të pareve që i ka njerëzit, dhe më thonë, gjithmonë ka diçka që dikujt kishë mi hymë punë dhe kishë mi a lehtësu sa do pak vujtjet e varfris. Dhe të mirëpresim tani një telefonat tjetër, alo? Alo, mirë mërëma, selamu alaikum. Mirë mërëma, alaikum, selam. E përshëndes, hoxën shumë. Falem dhe. Edhe dishta me dit një gjohë që po më shkakton një huti ku nuk pari me kuptu. Tek shenjët e muat kiamitit, është jam realizon në kalzon kronologjin e ndorës tyne, ku se cëla ndonë një rafasjet, dhe më fund, është zjore që do dhe të bo njerëzit. Në onën tjetër, në ajit e kuranohet, në adit e tjera, thuhet se kur ti fryt surit, njeri nuk do të ko as me fut ushqimin në gojët, do të vdesin njerëzit. Më ma shpjegu harmonin mes qytyn e dy hadithe. Si do ti të bën njerëzit zjarri, kur nësi fryt surit, atër ka me vdik për njerëzit. Andere që nga telefonuat. Kaq. Edhe diqa kisha me dasht, unë toka dhe në emisionet e mahershme, kjo është mendim jam personal, jemi shumë të panevojshëm për opinionet e cilësve në që potirin dhe jopin mendime. Na jemi të nevojshëm për këshilat, për shpërndojnë e diturin nga anë e hoxës, e kemë dërun, shumë dërun, e ju për një teleshirikus që thirin, dhe na i morin neve që dojmë imi interesu me ti diqka, na i morin kohën pambarimisht. Faleminderit që na telefonuat, aleikum selam. Hoxh. Po, pyetje interesante për shenjat e kiametit, edhe është e vërtetë se në hadithe kanë ardhë kronologjia e renditjes së shenjave të kiametit, ajo që kuptohet prej të gjitha citateve është se është fjala për shenjat e mëdha,
Gjithsesi, që kur të fillon njëna, ato pastaj pa ndërprerje në formë zinxhirore shkojnë deri te fundit, edhe ku po fundon e fundit, vjen kiameti. Këtu, ky vllaj i nderuar, po mendoj se e ka bëni, ose nuk e ka të qartë, se suri, fryrja e surit, nuk është shenja e kiametit. Nuk është shenja e kiametit. Fryrja e surit është realisht vetë kiameti. Se si të fryrët suri, më bëhet kiameti, nuk quhet më paralajmërim. Ndërsa ato shenjat tjera, edhe ato janë, do thonë, paralajmëruse, mirë pa ato i paraprin kiametit, nuk janë momente të kiametit. Do thonë, shenjat e kiametit janë momente të dunjas, ndërsa fryrja e surit është moment, ose bash fillimi, zanafila e kiametit, edhe përfundojnë shenjat, zjarri, lindja dillit, ka përëndimi e kështu me radhë, ato përfundojnë, atëherë Allah i jep urdhër Israfilit, për t'i fry surit, a i fry surit edhe për njerë, këtë njerëzit vdesin edhe këtë dunjaja shkatërohet. Mendoj se lehtë është për ta kuptu një gjatë tjilë. Te ajo kërkesa e dytë, realisht, neve ua kemi mundësu gjithë shikuesve tanë me u kyqë në përmjet telefonatave, ose me dërgu mesaje, dhe tash, kur dikush telefonon, edhe nëse e ka një opinion, mu personalisht nuk më pengon. Gjithsesi, nëse nuk e zgjat shumë, mënyrë që pastaj pjesës tjetër të shikuesit të mbetet kohë të dëgjojnë edhe këshillat ose përgjigjet tona. Mirë po, duhet jemi aq tolerant edhe zemërgjer sa të dëgjojmë të gjithë edhe elhamdulillah, unë mendoj se paraqitjet e shikuesve të nderuar në çfarëdo forme vetëm se e begatojnë këtë emision. Ma tepër, na kishim pas mundësi bujar, sigurisht, mi thonë, bani pyetjet veç me shkrim, veç me mesazha, edhe ti i kishe lexuar mesazhat mirë, po mendoj se nuk e kish pas gjallërinë emisionit cilën e ka tani me telefonatat e juaja dhe unë shfrytëzoj rastin të gjithë, pa përjashtim t'i falenderoj për paraqitjet. Na shtaj mora guximin edhe na von ton me i falendëruar. Sigurisht, hoj. Atëherë para se të bëjmë një shkputje tjetër, do ta inkuadrojmë telefonatën që është duke pritur në linjë, alo? Alo? Po. Selam aleikum. Aleikum selam. Kisha pas të shi me pyt hoxhën lidhe me një tje. Pa? E kam pas një debat me një shok, a i krishter është. Pa? E kështu që ka pas shumë simpatin dhe islamit edhe ndoshta shumë afer ka qenë për me pranu islamit, por me një rast në të të dëgjon një debat një hoxhës. Edhe thot hoxha në gjenet kanë mi vërt muslimant. E kështu që në atë moment ai, si më thon, u friksu dishysh edhe thot unë as afër jam kon me në islam, por kur e kam dëgju hoxhën që ka thon vetëm muslimant në internet, kështu pak e çfarë argumenti u duhet më ja jap në atë personi. Faleminderit. Faleminderit gjithashtu ndërkohë shikues nderuar, kthehemi pas pak. Vazhdojmë tutje me pjesën e fundit të emisionit Ecim së bashku. Kemi tani telefonatën e radhës në linjë, do ta mirëpresim. Alo. Selam aleikum. Aleikum selam. E kam një pyetje për hoxhën. Po. A lejohet me marr gruan e dytë? E që gruaj pos me dit, po kërëzin i dyt me kon i vleshë me shenjot. Certë është hoqë? Po, shumë. Po, gruja e por mos me dit, asë mija. E qartë, e qartë. Falinderit për telefonatën, e kuptuam pyetjen tuaj. Vazhdojmë hoqë, ti përgjigjemi shikuesit që telefonoj më herët. Po. Të të kam zhvilluar një debat. Me një të krishter? Po. Në debatet tona edhe në prezentimin që i bojmë islamit, do të me qenë skajshmërisht kujdeshëm që kërkon mësë me e bo me unë i keq prej asaj që ka ne flasim. Edhe nëse dikush thotë se në gjenet kanë me hyve që muslimant, aj dikushi nuk është gjithkushi, po vetë Allah fuqi plot thot se gjenetin e ka kriju veç për ata njerës që i nënështrohen Allahot fuqiplo. Ata që se pranojnë Allahon për Zot, ata që si bojnë i badet, se pranojnë Muhammedin sallallahu alajhi wasallam për pejgamber,
Ata në xhenet nuk shkojnë, çat xhenetin e Zotit jo, tjetër xhenet s'ka. Duhet më e kuptuar një gjë. E çenit musliman, nuk është diçka që veç unë jam musliman edhe tash nëse don dikush më u bë, ja smunat se unë jam pak më jo, musliman mundet më u bë kush don. Çdo njeri në botë mundet më u bë musliman. Kështu që ai shoku yt që është i krishter, edhe ka tregu interesin për islamin, edhe kur ka një që veç musliman të shkojnë në xhenet, ai ofriksu, ai bashkë ajo dasht me stimulu ato ma tepër për me u bo musliman. Me u friksu po, po me stimulu, për me siguru shpëtimin. Islamin, po mendoj, do të me kuptu na jashtë kornizave të shovinizmet. Ja, unë jam musliman, ky krishter, ky kështu, edhe tani na bojmë debat për mjamujt njëni tjetret. Jo, islamin nuk është për kësi punë. Islami ushqen mendjen e njeriut, e ushqen shpirtin e ti, i plotëson nevojat e të gjitha natyrave që njeriu i ka, edhe për Zotin veç ai i cili për një mend nuk don me e njoftë se tani s'ka shansë njeri me u largu edhe me u tutë për islamin. Për kundrazi, ai i cili arrin me e njoftë islamin, ai ka me e dashtate, edhe mundet një njeri që sot është i krishter, ose është çfarë do besimi tjetër ose ateist ose s'është me rëndësi hiç, sot me njoft islamin edhe me pranua atë edhe me u bë më musliman se ndoshta shumica prej neve. Domethënë kjo nuk ka monopol në islamin askush prej njerëzve, madje as hoxhallart. Kështu që nuk duhet me u friksu, po duhet me jeni vetë njëri komod në raport me islamin. E tjetër është ajo na musliman tani sa po mundu me reflektu mirë edhe me korrektësinë këtë aspekt. Pyetja shikoj se tjetër ishte rreth gruas së dytët, a bën ta marr se po mos di e para. Ta bën me marr gruën e dytë e para mos më e dit. Edhe pse thot kurora mundet me kon e vlefshme. Unë e kisha bën një pyetje edhe po e trajtoj kët punë jo juridikisht, po e trajtoj pak më moralisht edhe ndoshta edhe pak më burrnisht, po aki kanë më dog dikujt standardet e mia pak trona edhe të nalta, megjithatë unë çështoj mendaj. Një njeri është i martuar, ka gruan. Edhe e ka një dashnore. Gjithmonë mundohet me majtë më shef që gruaja mos më e ditë. S'munët, si reziston epshit, jo s'munët, me mujtë munët, po nuk i reziston epshit edhe bën jetë kushtimisht po thamë, ose në thojza bashkëshortore, paralele, po më shef të kësajtë parës. Tash një njeri tjetër, pëdin që ajo është haram, me bo zina. E ka grunë e parë, po dënë me e marë grunë e dytë. Mirë po kësaj të parës, po dënë me e majë të më sheftë. Unë vishë një pytje e kësha po, ku është dalimi? Ku është dalimi në mes asaj të parës edhe kësaj të dytës? Pra po themë, nuk është, mëse merë një përgjigje juridike, s'po du me thonë banë ose nuk banë. Fundi ashtë emisioni duke kërkuar përgjigje, janë ata ozalartë për përgjigje juridike, do me thonë që une, që thonë e heki kapuqin para tyne. Mirë po, po du se cili njeri me mendu, lidhur me këtë temë. Pse po don me e bo një gjatë tilë, edhe pse më sheft të parës. Vëlla ajo s'po pranon, s'po len, po realisht nuk pranojnë gratë me e do burin me dikan. Ti dush me e respektu, edhe që me thonë, respektu dëshiren e saj, ama mos e bon këtë punë, mja përnëgja zinas. Sikur me të pa dikush, të hynë shpitone ka dritarja. Ose tu e ka përcy murin e oborit, jo me hyka dera, po tu e ka përcy murin e oborit. Çka mendojnë halko? Kush se nje edhe kush se din po e zëm natën, se aja shpia jote, dhe në që këpo i ka me vjedh. A ti mund është munale dhe me thonë, e, o burë, shpia jam ashtë, po shpia jote në gotë, hynë ka dera, o vla, pse po hynë anej? Pse me i bo punt më sheftë? Pse me i bo punt me u dokë si kur me konë të këqia? Me marë dikush një gotë me langë, me pije halal. Edhe me thonë, sa e mirë që kjo rakia, edhe me e pi. A bon gjuna? Bon gjuna, sigurisht. Pse? S'ki nevoj për ato që është halal, me e bo me u dokë si kur haram. Po mendoj, korektësia që duhet me pas bashkëshortët në ndërmjet vete, duhet me anë shprejhje edhe në kësi situata. Burri e ka një loj e përsia dhe përparsia e burrit është se, për një mendë, islami e lejon burri me i pas 4 gra. E lejon. Mirë po, a do të na me zdo kusht me e shfrydzu këtë përparësi, e posa qërisht
me çuish me thon me e trajtu gruan si përmes si një çerek gruaje, unë mendoj se kjo nuk është e drejtë. A shumë burra sot, disa e përsi që janë të natyrshme se burri fizikisht është më i fuqishëm, do pun mund të më rezistoj do sfidave, do sprovave, do kështu me radhë. Mirë, po çdo përparësi i ka dhe përgjegjësitë veta. Po unë e vrej se disa burra sot, disa mos të më keç kupton pyetësi, po po shfryzoj rastin tash për gjithçkan po flas, edhe vetë jam burr edhe bashkëshort. Do thonë disa burra atë e përsin e natyrshme që e kanë në një farë mënyre si kur dojnë me e shfrytzu për me i shantazhu gruan. Qërë t'i rriort aty se une e marrë edhe një tjetër, mu feja ma lejan. Qërë t'i rriort aty se une të shëjtë e nona jote, une t'apo i kështu, une t'apo i kështu. Unë mendoj se qito sjellje janë largë prej burnis. Pra po thamë, do shta dikujt kanë mjë dukë se une standartet e burnis i kam shumë të veçanta, po me gjithë atë, mendoj se burnia ma e madhe është aty ku njeri mundet me bot diçka edhe zbon, qaj është burni. E sidomos me krijesën e dopt, sikur se është gruja, bashkëshortja. Ska njëri në botë që s'munët me erë një gru, pa u burni me erë grun? Jo, për kundra zi është likësie e madhe. Edhe kjo, nëse u lajnë dërum, tu ka mush menja, halal e ki me u martu, i ki rëthanat e kështu me radhë, po s'ki nevoj me bom sheft gru së të parë. Edhe nuk besoj që i ka me të thonë dikosh, nuk besoj që ka me të thonë dikosh mirë pja boj ke filoni se e kësh marë grunë e dytë, ama e para spedike. Do të vazhdojmë tani me një telefonat tjetër, të shojmë se çfarë pyetje do të na sjellë, alo? Alo? Po? Alo? Po, po e dëgjojmë. Po, mi? Salam aleikum. Aleikum, salam. Ho, që bëndje? Po, më të të qasën e Hazat Ibrahimit, alej salatu vë salam. Po? Hazat Ibrahimit, e pas grone parë shorën, në vëtë gjerë që për një me thonë. Po? Dhe zhërë e mura gjerë që përë në bënë gruë. Ja diti zotë në të disë modin. A të disë modin, e pas zonë për ndimin që nëse më të bërë në bënë a kur bërë një gjithë. Që që mujti a të të dajnë në morë a gjerën, e dhe një smojnë në që u shkretin të agjën të kohë me e kësët, e në kadonë të veç mura, masë që i vindin, masë 90 vjetë, shore zjali i shoki. A dhe janë premia atë vetëra si suhet me bu. E ke qartë hoqë? Po, shumë. Mirë, falimderit që në telefonuat. A, ma të gënë qashtëm. Që stasht të regojë. Tani hoqë atë të përgjigjet. Atër hoqë. Ibrahimi a.s. do të me e kuptu se ishte pejgamberi Zotit. Pejgamberi Zotit e ka një status të veçantë. Pra arsye se a ishtë drejt për drejt i lidhur me Allahun, edhe Allahut qka të kërkon për i ti, pejgambert nuk e kontestojnë, e bojnë atë punë. E një prej sendeve interesante që i ka ndodhë Ibrahimit a.s. ka qenë edhe urdhni i Allahut që me e marë bashkëshortën e ti, Haxherën, me Ismailin, edhe me i quqë aty ku është Mekja sot, edhe me i lonë që aty. Edhe kur i kalon me pak ujë edhe me pak ushqim, Haxherëja ka pyetur Ibrahim, ku po na lën këtuaj si ka kthy përgjigje? Ku po na lën këtuaj prap nuk është përgjigje? I ka thonë, a Zotit ka urdhnu me na lënë që shtot? Ibrahimi alejhiselam ka thonë, po Zotit më ka urdhnu. Atëherë ajo rahatu ka thonë, nëse Zotit ka urdhnu, atëherë Zotit s'na hup. Dhe më thonë, a ka mujt, a o dasht me e bo, po, se Zoti i ka thonë me e bo qatë punë. A du të me e bo dikush për i neve sot, qështu me e qu grunë dhe fminë me e lonë shkretin, jo, se neve Zotis nga ka urnu. Neve Zotis nga ka urnu, neve nga ka urnu me u kujdes për ta. E njëta gjallë është edhe rasti kur Ibrahimi a.s. ishte i gatshëm me e prej në fyt djallin e vetë. Pse se e kishte një urdhën të Zotit, mirë po Zotit nuk la me u ekzekutu, me u realizua ja. Këtojnë urdhën të Zotit, që ma vonë edhe disa nga hikmetet ose urtësit i kemi kuptu se a i venë Masaneo dashtë me u populu, Ismaili a.s. u bo pejgamber, bashkë me babën e vetë ndërtu në qabën, qërës sot, do të thonë si rjedhoje që asaj kronologjie, sot është qabja qyshasht, është haqë qyshasht, na si musliman i krymë ato punë. E kështu që po e ka bo, pse e ka bo me urdhën edhe me lejen e Allah të po që plotë. Vazhdojmë me telefonatën e radhës, alo? Alo? Selam aleikum.
Aleikum salam. A bën dytë edhe një kërkesë. Bën. Dytja e parë është a na lejohet një grave një aftë selamin burrave në rrugë. E kuptohet që muslimant nuk bjerën selam grave, po për shakë pio se në doma djetër. Njerë, pyetja tjetër? Pyetja dytë është një muslimanit lejohet me shku nej, po ka gra e burra, por edhe grunë me mbulesë, edhe treta, kërkesa, pyetja e dytë, pyetja e dytë se kuptova, ke pyetja... Muslimani i lejohet të shkojnë në ndeje ku ka burra e gra. E qartë. Edhe kërkesa, a kish pas mundësi një emision me emrat Allah dhe pyetja e tij? Faleminderit. Selam aleikum. Aleikum selam. Këtë kërkesë do ta kalojmë në staf atje, pastaj për ta diskutuar. Pyetja e parë ishte rreth femra a kthen selamin burrave nëse e përshëndetin në rrugë. Shef, çështja e selamit nuk ka kufizim mes gjinive. Pejgamberi sallallahu alejhi wasallam kur ka ecë në rrugë, ju ka dhënë selam grave, i kanë dhënë selam gratë, ja u ka kthy. Me një fjalë selami me u bo si përshëndetje, po e zam. Një mashkull edhe një femër njihen, ata njihen, nuk jenë të huj për njëni tjetërit. Edhe me kalu rrugës pa u përshëndet, pa i thonë selam aleikum njëni tjetërit, unë nuk shëndo një arsye. Së prish pun me u përshëndet, pra. Selam aleikum, aleikum, selam edhe hetë rrugës thane. Selam pa të keqë. Jo, për shembull me e bo tash, a, po u boj ka, dalun e në rrugë edhe të qyri, cila femën të kalan, ti thonë selam aleikum, jo ashtu. Mirë po me u përshëndet, si çdo përshëndetje edhe selami, do më thonë mes nuk ka ndonjë të keqe. Ndajat e përzira, a lejon muslimanit fetarit me grunë e vetë mbulume, me shku ndajat përzime, nëse ka kritere që sigurohen prej fitness, nuk ka problem. Do më thonë, neja si nej, nuk e ka problemin shumë të madhë pëse është e përzime, sa janë problem ajo që ka ndodhë në të ndajat. Për këtë arsye, fitness do të me eliminu edhe realisht gati edhe s'po ka mundësi me eliminu për derisa nuk po rinë në damas. Po për ndonjë arsye, mundet. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo? Alo? Po? Selamu alikum. Aleikum selam. Sare kate e ka një mos i duhas. Kush? Në mos i duhas. Në mos i duhas. Në regull, falimderit. Sare ka të i ka namaz i duhas. Namaz i duhas i ka pe 2 deri në 8 rekate. Do thonë sa të duhesh i fal 2, 4, 6, 8. Vazhdojmë me telefonatën e radhës. Alo? Alo? Telefonata, po dëgjohemi? Alo? Po? Selam aleikum. Aleikum selam. Selam aleikum, hoqë ndërruar. O aleikum, selam, rahmetullah. Pytja i më është... Po? Lidhur me? Në fërën disa një këshirë të epni për familjarët e mi, të cilët dëshirojnë të festojnë vitin e ri. Dhe a është e urysh me gjumi pas namazit të sabaut. Kjo është pyetja, po? Po, kjo është pyetja dhe një këshillë për familjarët e mi. Mirë, faleminderit për telefonatën. Zoti ju shpërblet dhe ju nderoj. Selam aleikum. Aleikum selam. Një këshillë thotë, fillimisht për familjarët cilët dëshirojnë të festojnë vitin. Këto që tani quhen festat fund vitit janë festa, por nuk janë festa islame. Ndërsa ai që e konsideron vetën musliman, edhe ka, si të them, kulturë islame, vedije islame, në një farë mënyrë e bën vetën jo të interesuar për t'i festu këto festa. Për çfarë arsye? Për arsye se festat në përgjithësi janë mënyra se si identifikohen njerëzit në aspektin edhe të fesë, edhe të besimit, edhe të kulturës, edhe kështu me radhë. Kështu që unë mendoj se këtu qëndron, nuk ka këtu as urrejtje ndaj të krishterëve, as absolutisht, thjesht rujtje identitetit që mendoj se çdo njoni ka drejt,
ka drejt me rujt identitetin e vet. Jo vetëm që ka drejt, po unë konsideroj se ajo është mirësia dhe njerëzia dhe burni. Sikur na nuk insistojmë që të krishterët me festu festën e Bajramit. Se është festë e muslimanëve. Edhe na femi muslimanëve s'keni nevojë me i festu as krishtlindjet e as vitin e ri. Gjumi pas sabahut. Po, gjumi pas sabahut nuk është gjë, nuk më thon gjë e urrejtun. Mirë po, a është e preferuar? Jo. Për çfarë arsye? Për arsye se ka edhe citate, edhe dhe më thonë hadithe në këtë aspekt, por koha e pas sabahut, sabahu edhe e që vjen mas sabahut, është koha ma e bereqetshme e ditës. Dhe nëse ne atë e kalojmë në gjumë, realisht e kemi privu vetën tonë prej kohës më të vlefshme. Qoftë për të mësu, për të punu, për të bënë ndonjë punë të hajrit, e kështu mëra. Vazhdojmë me telefonatën tjetër, alo? Selam aleikum. Aleikum selam. Po, qëtë, a në lehirët me komuniku me gjinë në kumë dërë kërës tjë në fakultet? E qartë, është pyetja, falënderit. Po, edhe në falë veçpak, edhe një pyetje tjetër, nëse jenë problem për shambull, edhe dikur se shumë vetë tjërë, do mëmë për një kalëzu në pyetje në problem e, këtë hara më këty edhe një kalëzu atë pyetje, ose përgjigje. E qartë, edhe kjo, falënderit. Pyetja parë, komunikimi me gjinin e komunikimi në fakultet, në vend të punës, që me thonë, kudo që ka kolegialitet. Unë mendoj se nuk është i ndaluar, por do të bëhet me kritere, dhe më thonë, do të mos shkohet largë në komunikim, edhe të mos keq përdoret mundësia e komunikimit. Për ndryshe, komunikimi si komunikim nuk ka ndonjë problem. Ndihmesa e shokut në provim, nuk po du me e trajtua, është harama, është halal, mirë, por nëse kriteret janë që mos me unë ndihmun provim, mos me kopiu, mos me kështu me rallë, atëherë ti këshyre punën tonë edhe kryu provimi për vetë. Telefonata e radhës, alo? Alo? Selam aleikum. Aleikum, selam. Keni pyetje? Dhe shta një pyetje e ordës për zëshatën një avon, po. Po? Për shemë, dhona i kam 5.000 euro. Po? Për ato për du me dhanë zëshat, po edhe 2.000 euro mi kanë bërsh. Mm-hmm. A duhet me pagu e ato 2.000 euro zëshat? E qartë. E kuptuam këtë pyetje, faleminderit që na telefonuat. Edhe një pyetje, a bën? Po, bën. Urnane? Për shemëll, baba im ka vdekur 2 muaj. Po. Edhe, po du une me jau regullu e vetëm pak vorën të komp edhe të koka. Mm-hmm. Një shenjë emën, bëjemën, datlingje, ku do në tjetër? E qartë. A ban para vitit, a jo? Mm-hmm. E qartë. Selam aleikum, datlingje. Aleikum selam, falinderit. Fytje parë të zëqatit, thot ti ka 5.000 euro. Për ta kuptu shumë thjesht këtë punë, gjithmonë njëri kur i bën hesap sa pare i ka, i thot i kam në filon venin 2.000 euro, në filon venin i kam edhe 1.000, edhe në filon venin 1.000, edhe filonim i ka 2.000 euro borç. Dhe më thonë, këti mbledhe dhe i logaritë se janë paret e tina ato. A është qështu apo jo, bujar? A i bën hesap ti qështu paret tua. Normalisht. Me bëmë i pas. Atër që ato që i logaritë se janë tuat, dhe më thonë, jep zeqat për to. Nëse është borgje, borgjin t'i llogarit në te, se nesër me unë ngushtu, shkon i thua t'i borgjlis, ma bon halal, po s'po mu i mo me t'prit, këthemi paret, edhe ajt'i këthen. Dhe më thonë, edhe për ato që ati kanë njerëzit borgj, ki me dhonë zeqat. Ndërsa për ato që ka i kiti borgj, ato i zbret, edhe për ato ti nuk jep zeqat. Borgji mundet me u përjashtu prej zeqatit, vetëm nëse ti ka borgj dikosht që ti nuk pret me t'i këthi. Ose, ti ka borgj për shembull që 3 vjet i ke dhon për to vjet zeqate, par vjetë, si vjet aty vadja i ka kalu moti, po si ka punë njëri, nështë atë dhe qlirot mas 10 vjetëve, po aki t'i këthen, nëse së tënë mja falë, po pret kur qlirot me t'i këthy, atëherë nuk jep edhe për këto zeqate. A nëse jonë me një afat që t'i pret me t'i dhonë edhe a i ka me t'i dhonë, atëherë du t'me dhonë zeqatin për ato që t'i ka borç. Thotë baba i ka vdek, po, rregullimi i varit, posa që është mënyrën që e përshkruajti shikuesi i nderuar,
jo me bo shpenzime, po thjesht të kryte dhe të kam sa mundi të vore i kujna ashtë, nuk ka lidhje me kohë, pa i bo një vetë, nuk ka problem. Qëta është mundesh nesër me bo atë punë? Të nëkodrejmë telefonatën e fundit për sante, alo? Alo? Salamu alaikum. Aleikum salam. Jo përshëndes, hojtë të ndëruar. Faleminderit. Dashta me jovo një pytje për kohën me kërkë të namazit të drekës. Pata dëshirë mi ditë se kur është koha sakt që është me kërkë për të falur. A është para dreke, apo pas dreke, nuk e di saksirë të kërkë. E qartë, e qartë. Salamu alaikum. Aleikum salam, faleminderit. Po, hëgjë. Koha kur nuk preferohet me u falë në mesdit, është koha para se të hyjë koha e drekës. Për shembull, e kemi tani në takvim dikon 11:40, 38, 40, aty dikon, pej qasaj kohë i zbret një 15 ose 20 minuta, dhe më thonë, pej 11:20 dhe 11:40 është me kruhë me u falë pas e bep. Dhe më thonë, para se të hyjë koha, jo pas e të hyjën. Si të hynë me takvim, shkruan takvimit në qëka qëka ju dreka, atëherë absolutisht e ki në regull me u falë, por para është e. O, gjaritëm në fund të emisionit, falinderit. Ishte kënaqësi për. Të ndëror të lëshikues, këtu për përmbyllim emision në sotë, me cim së bashku, do të takojmë inshallah në këtë emision javën që vjendër, atëherë, selamu alaikum.